Ti babes rrison të qito se mos pëthirë na i kush, a na i kush. E unë e po hypi në alë që t'jenë Balkan se e kam një fjalim. Edhe mos ma tesh fërt. Ok? Kërdo. Të nderuar qytetarët e Republikës e Kosovës, të nderuar media, të nderuar kamermana, i nderuari dhe shumë i respektuari zogitunes, i shala rritesh e i ga nones tone. Të nderuara manikene, unë sonte këtu kam ardhur që t'ja u kallëzoj. Dikun ama shumë, dikun ama pak, por më rëndësi është m'ja u kallëzu. Fije përpe, sepse unë nuk më shefi as gjen nga ju, sepse unë ja kum kallëzuar Bashkimit Europian, ja kum kallëzuar edhe era i strefit. Andaj, unë sonte këtu kam ardhur që t'ju tregojmë pak a shumë për zhvillimet e fundit që po zhvillohen në Parlamentin e Republikës së Kosovës. Por, unë këtu dua të potencoj qartë se Kuvendi i Republikës së Kosovës u bën që thash si film aksion, ndërsa deputet jenë bo si Chuck Norrisi. Sepse, dikush gjun vo, dikush gjun uj, dikush gjun shishe, dikush gjun bumen, ndërsa Donika Koda ka të shkën veç lëshën gozëra. Por, opozita, pa prun edhe kaloshin e kuvend, nuk do të ketë zgjedhjet e kuvendit. Jo e dini cili kalash, qaj që e banë spogen, avash, avash! Andaj, jo e dini se ne seancën e kaluar, kryetari i kuvendit, zotri Kadri Veseli, e ja opozitës ja u ka thirë policinë, kurse në seancën e ardhshme kam ja u thirë tezet! Dhe ju e dini se në seancën e asaj nate, dikush edhe ja ka hongër dikuna. Por, Kadria ka harruar se femrat kohës së fundit nuk pohojnë sepse ja ka nisur me moj dieta! Dhe ju e dini se mas 12-ve të natës gjithçka është shkeq, sepse seanca mund të eskaloj dhe kuvendi mund të bëhet i koduar duke ja prekur kodin 1, 2, 3! Që është më rëndësishme këtu se ne e kemi parë, por e keni pa edhe ju, se qysh Donika Koda Bojupi e ka marrë saqin me vetin kuvend edhe ja niske që t'ke flinja. Por, në ta në ond, ishka i ketim, garantin këtë drut e lakta edhe si a therë ke fërët. Po qarkullojnë zërat të shumë, ta që pëthojnë, Ushtria Amerikane, Donika Kodës i ka thonë, hajde se dojme të qunë në Irak, sepse je shumë e specializuar për me gju gazin lëtsjelës në për kuvendin e Kosovës. Paramenoje, Donika Koda edhe të dojtë e vetë ku po shkojke, dojtë e prishin me moska, se po të qën pisoj. Në onën tjetër, Albulena Hajgjiu, molin e Rambo Treshit ku luftojke në Vjetnam. Vete me gjujke bumen e ike umshefke mas përmendores, pra mas fisnik Ismailit. Sepse këtë në herë pleqë të thëshin, rakia, dashnia, vetëvendosja dhe qaropat e leshta ta qisin floken. Dhe ne, si Qeveri Republikës e Kosovës, si Deputet e Republikës e Kosovës, ta shetutje në kuvend nuk do të qkoj me Moska, po do të qkoj me lëtet tonë, sepse nuk kem nevoj për Moska, sepse gaz mrena, gaz jashtë, gazi i butes. Ka dal. Kur nuk më në mjahin babes me vo, sepse unë jam shumë manalë se ju.
Ti vo mo bre? Ha? Vo, ki mo. Mes të mia. Okej. Ja si ofi na viti. Na viti. I ke valloj. Valloj ti me i. Ka dani mirë, ka dani mirë, notën e mirë. Vesh, sa ti marrën vot? Vet vend dos, vesh ti marrën vot. Vet vend dë. Hajt, hajt. Donet me tërë këtë bukuri që është dorë vendore. Ama krejt vendore. Pas vendore. Se mua të rajabe, oj ma! Sofa, 233 euro! 233 euro, mire, gënda!